Dhe të ndërruar shikues, unë jam Ola Bruko, kjo është emisioni Pikat Mbi, në studio jam si gjithmonë me Zotin Artur Zheji nga 360 gradë Pikal dhe me ish presidentin në Republikës së Shqipëris, Zotin Bamir Topi. Përshëndetje, mirë se erdhët në Pikat Mbi. Për herë të parë në Shqipëri është të shpallur një peticion online kundër ambasadores të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Yuri Kim. Peticioni është krijuar në faqen e njohur change.org dhe titullohet Enough is enough, pra mjaft është mjaft. Në peticion specifikohet fakti se qëndrimet e zonjës Yuri Kim bien ndesh jo vetëm me statusin e saj diplomatik dhe nenin 41 të konventës së Vjenës, por kanë cënuar fort aftësinë e vendit për të patur një opozitë serioze ndaj një qeverie që vetë Departamenti Amerikan i Shtetit në raportet e veta e klasifikon thellësisht të korruptuar ndaj i kërkohet këtij të fundit të reagojë. Ky është një zhvillim i paprecedent që ndodh në fakt në një situatë të tensionuar politike në vend, sidomos në Partinë Demokratike. Dhe ne do të diskutojmë mbi këtë zhvillim dhe jo vetëm. Zoti Zheji, fillimisht do doja të dëgjoja mendimin tuaj në lidhje me këtë peticion i cili është shpërndar online në këtë faqe që unë përmenda. Ja ku e shikojmë, edhe firmëtarët deri tani janë 7500 janë firmëtarët deri në këtë momente. Tani sigurisht unë para se sa të bëj analizën time si qytetar nuk do ta nënshkruaj një peticion të tillë, sepse unë nuk besoj që zonja Yuri Kim, ambasadore e Shtetit të Bashkuar të Amerikës, është e shkëputur nga politika e Departamentit Amerikan të Shtetit për Shqipërinë. Njerëzit mund të duan të lobojnë, mund të duan të sqarojnë politikanët shqiptarë, të cilët ndjehen të prekur nga politika amerikane, të sqarojnë pozicionet e tyre. Mund të kenë, po themi, një dialog apo një debat me vetë Departamentin Amerikan të Shtetit, nëse duan, me politikat që dhe me platformën politike që ata aplikojnë në Shqipëri, por ambasadoria nuk është një person i shkëputur, është një zgjatim i vetëdijshëm i Departamentit Amerikan të Shqipëri dhe është përfaqësuese e vetë presidentit të Shtetit Bashkuar të Amerikës. Koha e zgjedhur më duket fare papërshtatshme. Pse? Për arsye sepse NATO, ku ne bëjmë pjesë, të cila është një organizatë ushtarake dhe politike e detuar nga Shtetet Bashkuara të Amerikës, është në mënyrë të tërthort në një ballafaqim shumë të fortë gjeopolitik. Ne dimë që ndërkohë në Ukrainë po zhvillohet një luftë në të cilën vendet perëndimore pa asnjë dallim janë identifikuar me motivet lidhase të suverenitetit dhe të integritetit territorial të një vendi europian si Ukraina. Ne patëm jo më larg se 24 orë më parë një vizitë që mbajt sekrete fillimisht, po pastaj u bë publike, e zotit Blinken në Kiev, së bashku me, po themi, drejtorin e përgjithshëm të Pentagonit, dhe bëhet fjalë për një angazhim të dorës parë në këtë ballafaqim. Tani çfarë ndodh? Jo se ka një lidhje, nuk po akuzon njëri që ky është një peticion pro-rus ose anti-amerikan, por ama, në moment kur alianca është në gatishmërinë numër 1, sigurisht konfliktet e brendshme politike të vendeve anëtare theshtohen dhe aq më tepër, në vëmendje jonë gjeopolitike drejtohet në krah të Shtetit të Bashkuar të Amerikës dhe jo kundër përfaqësuesës më eminente të Shtetit Bashkuar të Amerikës në kryeqytetin tonë në Tiranë. Pra është një moment kecisht i gabuar, është një substancë, për mendimin tim, kecisht e gabuar dhe nuk mendoj se ndihmon aq më tepër, e treta, nuk ndihmon në shëndoshjen e opozitarizmit në Shqipëri. As pa kush mendon që të kryzosh zonjën Yuri Kim, ke zgjidhur hallet e brendshme të bashkimit apo të përçarjes së Partisë Demokratike dhe të opozitës së tërësi, mendoj që ka bënë rëndë. Zoti President, ju si e komentoni, ju është një sulm ndaj ambasadorëve?